Zgjedhjet për bashkinë e Imarës që mbahen ditën e nesërme do t'i ndjek për televizionin kombëtar Klan News kolegu ynë Engel Xhangoli me të cilin do të kem tani një komunikim të drejtë për drejtë. Engel, në një ditë që është hesje zgjedhore, si është situata sot në Imar dhe a ka nisur shpërndarja materialeve zgjedhore në 36 qendrat e votimit ku qytetarët do të kenë mundësi nesër të shprehin verdiktin e tyre? Për sa i përket politikës këtu në Imar, në fakt, siç e tha dhe ju, për shkak se është heshtje zgjedhore, ka qenë vërtet një heshtje zgjedhore për sa i përket aspektit politik. Ndërkohë, nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në fakt, kanë ardhur prej ditës së djeshme, pra që të premten materialet zgjedhore, ndërkohë që gjatë ditës së sotme, por dhe aktualisht ne po flasim, janë duke u shpërndar në qendrat e votimit, që janë 36 qendra votimi ku qytetarët e Imarës do të drejtohen ditën e nesërme për të votuar dhe për të zgjedhur kandidatin e tyre të preferuar për kryetar bashkie të Himarës. Ndërkohë pritet që panelet zgjedhore të kenë përfunduar në orët e para të mëngjesit, në mënyrë që në orën 7:00 gjithçka të jetë gati për të filluar procesi i votimit, por dhe për të mbyllur më pas në orën 19:00. Të gjithë këtë le të themi proces zgjedhor, jo vetëm gjatë votimit, por edhe në momentin që mbërrin materialet zgjedhore, por edhe në momentin kur do të nisi numërimi, do të monitorohen apo do të merren le të themi masa nga ana e pronësve të policisë, ku në fakt policia ka bërë me dije se janë angazhuar për mbarvajtjen e këtij procesi zgjedhor 52 punonjës policie të trajnuar pikërisht për të ndjekur dhe për të siguruar të gjithë mbarvajtjen e këtij procesi zgjedhor në Himar. Pra kanë punonjës policie të Himarës, kanë angazhuar gjithashtu dhe punonjës policie të Vlorës për të shmangur çdo lloj incidenti dhe për të mbajtur sigurisht edhe nën kontroll të gjitha materialet zgjedhore për të siguruar ato. Ndërkohë, për sa i përket le të themi aspektit politik, dy forcat politike kanë përfunduar fushatën ditën e djeshme, ku ishte dita përmbylljes së fushatës zgjedhore, ku paktën kandidati i Partisë Socialiste, zoti Vangjel Tavo, ka pasur një përmbyllje të gjithë fushatës në një takim që pati dhe zoti Rama me qytetarët e Imarës, ku sigurisht kërkoi votën për kandidatin socialist, po ashtu nga ana tjetër Petro Gjikuria, kandidati opozitës për Himarën, gjithashtu ka patur përmbylljen e tij me elektoratin e tij, ku në fakt ndryshe le të themi nga herët e tjera në prezant në përmbyllje të fushatës ka qenë sekretari i përgjithshëm Flamur Noka dhe jo kryetari i Partisë Demokratike zot Sali Berisha, për shkak që ndodhet në arrest shtëpie. Siç edhe e transmetuam edhe ne, në fakt ditën e nesërme do drejtohen kutive të votimit 23.074 qytetar në 36 qendra votimi. Është hera e dytë që në fakt qytetarët e Imarës i drejtohen brenda 15 muajve kutive të votimit për të zgjedhur kandidatin e tyre, që në fakt numri 1 në fletën e votimit e mban zoti Tavo dhe numrin 2 kandidati opozitës Gjikuria. Për shkak të gjithë përplasjeve në këtë bashki ku patëm arrestimin le të themi të kandidatit dhe fitues të zgjedhjeve të 2023-shin zoti Fredi Beleri, por gjithashtu edhe arrestimin e kryetarit të bashkisë në detyrë Jorgo Goru për shkak të abuzimit me detyrën që lidhet me titërsimin e pronave, solli pikërisht në zgjedhjet e pjesëshme që do të mbahen ditën e nesërme. Siç e theksova, nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë bërë të gjitha sipas procedurave dhe tashmë pritet të përfundojnë edhe shpërndarja e materialeve zgjedhore për të qenë pikërisht gati ditën e nesërme. Në këtë proces zgjedhor sigurisht vetëm identifikimi do të jetë elektronik, ku qytetarët do të bëjnë përveç identifikimit elektronik do të lënë dhe shenjën e tyre të gishtave për të shmangur çdo lloj mundësie që një qytetar të votojë më shumë se 2 herë. Enkel, këta 23.700 më shumë se një herë në fakt. Po, këta 23.700 zgjedhës që kanë nesër të drejtën e votimit për të votuar në zgjedhjet e pjesëme për bashkinë e Himarës, janë të gjithë që jetojnë në territorin e kësaj bashkie apo ka edhe nga ata që jetojnë për shembull edhe në Greqi që nesër do të kenë të drejtën e votimit dhe mund të vinë aty për ta shprehur atë? Sigurisht, bashkia e Imarës për shkak edhe të prezencës së madhe që ka dhe për të minoritetit grek, në fakt edhe qytetarët shqiptar që jetojnë në Greqi apo edhe ata që përkasin minoritetit, edhe që kanë sigurisht vullnetin e tyre
për të votuar në këtë zgjedhje do të mbërrinë në Shqipëri, disa prej tyre të paktën, nuk mund të them me shifra konkrete, por që kanë mbërritur edhe gjatë këtyre ditëve për të ushtruar të drejtën e tyre për të votuar sigurisht për të zgjedhur kandidatin që ata preferojnë për kryetar bashkie të Himarës. Ndërkohë, në fakt kanë konstatuar që një vëmendje të veçantë ka kushtuar edhe mediat greke. Kemi parë disa ekipe të mediave greke të cilët në fakt kanë mbërritur në Himar pikërisht për të patur një vëmendje të veçantë dhe këtyre zgjedhjeve që duhet theksuar në fakt se për shkak edhe të arrestimit të zotit Beleri, kjo është për një çështje e rëndësishme edhe në Greqi dhe një çështje e rëndësishme mes dy shteteve Shqipëri Greqi. Enkel, cilat kanë qenë pikat kryesore po themi të kësaj fushate, e cila zgjati pak ditë pas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për datën 4 gusht, pra për zgjedhjet në Himar, dhe sa është përfshir edhe politika qendrore, flas këtu edhe për kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha apo kryeministrin Edi Rama, sa janë përfshir për kandidatët e tyre në këto zgjedhje? Në fakt, përsa e përket dy kandidatëve, duhet të thënë që nuk ka patur, le të themi, një platformë apo një program konkret me pikat të caktuara, por dy kandidatët i kanë dhënë shumë rëndësi përsa e përket pikërisht çështjeve të pronave, gjë e cila u premtua edhe nga zoti Rama në përmbyllje të fushatës se do të marrë zgjedhje për shkak të bëjve ndosjeve apo abuzimeve që mund të jenë bërë me çështjen e pronave. Të njëjtën gjë pak a shumë ka premtuar edhe përsa edhe zoti Gjikuria, pra kandidati opozitës. Pra pak a shumë kjo ka qenë e gjithë, le të themi, fushata ka qenë e përmbledhur në të gjithë çështjen e pronave, në dhënien e pronësisë së qytetarëve që sipas tyre janë bërë abuzime gjatë këtyre viteve. Por duhet thënë që nga ana e socialistëve, të paktën edhe zoti Rama ka thënë se duke u shprehur me bindje se do të fitojë zoti Tavo në këtë zgjedhje, zoti Rama i ka ofruar bashkëpunim opozitës pikërisht për këtë çështje, duke thënë se zoti Gjikuria mund të jetë nën kryetar dhe të bashkëpunojë me njëri tjetrin për të zgjedhur një ngërsh të tillë, duke patur parasysh që të dyja ekipe, le të themi, kanë pasur si pikë programi kryesor pikërisht çështjen e pronave, por sigurisht edhe për sa i përket premtimeve të tjera për infrastrukturën e Himarës, gjithashtu për restaurimin e shkollave, gjë e cila në fakt, siç e theksova, janë pika dytësore, por ka prevaluar sigurisht çështja e pronave, gjë e cila ka patur debate për sa i përket Himarës. Engel, faleminderit për informacionet. Nesër besoj do të kemi sërish të tjera komunikime për të mësuar se çfarë po ndodh atje. Ishim me kolegun ton i cili na përcolli më tepër informacione.